Në lidhje me pronën që kemi ne të trashëguar nga gjyshri tan, këtu në Kavalishenca në Pogradec, shqetësimi jonë është se kemi 23 vit që vim vërdalës orollatemi dhe nuk gjem një zgjidhje për çështjen e kësaj prone, për trualin, gjithmonë flasim për trualin. E godina është ndërtuar nga pushtetarët e ateshme në kohën e monizmit. Çfarë funksioni ka pasur kjo godinë? Tani, që nuk më përpara, do më thënë, në ishtë diktaturë, kjo ishte si Kavalishencë për të daluarit oficerë që vinin pushonin aty. Me yrin e demokracisë, kjo nuk funksionon të më, dhe si që shikoni dhe vetër, nuk ka asë një funksion. Kjo është pruna jone, trashëguar nga gjyshritanët, truali jone, dhe nuk po marim zgjidhje nga askush. Janë shumë të sakta shpronësimet. Kemi dhe vendimin e komisionit të pronave, e cilë është shprehur shumë qartë, për njojen e kësi truali, dhe kemi bërë dhe registrimin pranzyrës së registrimit të pasurive të paluqme Pogradec të parablerjes në rastin e privatizimit, ne në linte e drejta për të privatizuar, për godinu, se truali është yni. Çfarë keni kërkuar nga qeveritë? Ndër vite dhe çfarë përgjigje keni marrë? Këtu ka një shqetësim se ky trual është futur si në planin e forcave të përhapjes nga Ministria e Mbrojtjes. Ne nuk e kuptojmë fare. Çfarë i shërben kjo forcës armatos? Unë se di, këtu nuk shikon, shikon do një përshëmëja ju i një këtu. Shikoni do një ushtarak këtu, do një diçka, që mund të t'i vesh termin i shërben forcave të armatosura. Qarë forcë armatos, unë se këtoj, kjo është shkatruar komplet. Kjo s'ka asë një funksion. Për sa vite është në atë gjënde kjo gudin? Kjo, do më thëmë, që para 97-ës, bilerë 97-ën, ne dhamë kontributin tonë që e ruajtëm si godinë. Në ligji i këthimit dhe kompensimit për pronat, në një tetë fraksionje, ku thuhet qartë pika njëthot. Pika A, ku ndërtesat në pronësit pronarit shtetë nuk përdoren me për interes publik, troli këthet subjektit të pronësuar. Pra, e thot, shumë qartë edhe pastër ligji i këthimit dhe kompensimit të pronave. Se këto ligjet janë shumë të pastra. Miqtë e alarmit, ndodhemi në shëtitorën e qytetit të Pogradecit. Në krahun tim të majtë ndodhet edhe ish Kavalishenca, ku ashtu si që mund të shikoni, nuk ka asë një forcë ushtarake që të ruaj këto objekt që i takon ushtrisë shqiptare. Ne do të ujmë brënda për të parë se në qëfar gjëndje është degraduar kjo Kavalishencë. Ja, duket qartë që nuk ka asë një mjet rrethues, pra mund të ujë kush do lirisht. Duket qartë që çdo gjë është e braktisur. Vetëm zogjt edhe kafshë të ndryshme mund të jetojnë në këto godina tashmë të shkatëruara. Ja pra ashtu siç duket edhe nga pamjet, këto janë ambientet e brendshme të ish Kavalishencës në qytetin e Pogradecit.
Ja pra, kjo është edhe situata në ish kavalishenca në qytetit të Pogradecit. Një ngërç për pronarët që kanë këtë trual dhe një imazh i keq për këtë shtetitore të bugur në qytetin turistik të Pogradecit.